Këtë të ditë, besimtarët e krishterë ortodoks në Durrës janë mbledhur pranë kishës Apostull Pavli dhe Shenasit për të kërëmtuar të diren e 5 Mateot, ditë në të cilën të kujtojnë një nga mbrekullit e shumë të Zotit Krisht dhe pikërisht atë që lidhet me shërimin e dy të demonizuarve. Demonët erdhen në ekzistencë si pasojë e egoizmit dhe egoizmin ata kanë pjesë të natyrës së tyre. Ata ekzistojnë si pasojë e dëshirës për të pushtuar fronin e Perëndisë dhe gjithmonë kanë synim të pushtojnë me dhunë çdo gjë që gjendet në botë, madje edhe njeriu. Pikërisht këtë tregon edhe pasazhi sot të mungjillor që besimtarët e krishterë ortodoks dëgjuan të lexohet në kishën e Apostull Pavlit dhe Shenasit. Pasazhi ungjillor tregonte për dy njerëz, të cilët ishin të pushtuar nga demonët dhe vuanin jo vetëm nga shëndeti trupor, por edhe nga e shpirtëror. Sëmundjet shpirtërore shpalosen me disa karakteristika, përfshir këtu edhe humbjen e identitetit. Teksa Krishti pyeste personat e demonizuar, nuk ishin ata që përgjigjeshin, por demonët që gjendeshin brenda tyre. Sëmundjet shpirtërore shoqërohen edhe në mungesën e shoqërizimit, pasi ata nuk jetonin në shoqëri, por në varreza, duke u kthyer edhe në rrezik për shoqërinë, pasi shfaqin një egërsi dhe tërbim të madh. Megjithëse janë armiku më i madh i njeriu, demonët kanë fuqitë kufizuar. Fuqia dhe hiri i Perëndisë u tha në mesh, i shkatërron demonët. Ata dridhen nga hiri i Perëndisë. E njëjta gjë ndodhet në historinë e Zotit Krisht, i cili me pushtetin e tij i shkatërroi demonët. Besimtarët e krishterë ortodoks sot morën mesazhin kryesor të kësaj dite, që sa herë jemi të mbuluar nga hiri i Perëndisë dhe dashuria e tij, asgjë nuk mund të na dëmtojë, si nga ana trupore, ashtu edhe nga ajo shpirtërore.